Rruga që lidh dy njësitë administrative Pult dhe Shosh në Shkodër është bllokuar për shkak të rënjes së gurve. Gjatë paraditjes të hënës, banorët e zonës raportuan se një masiv shkëmbor u shkëput nga mali, duke rrezikuar jetën e disa udhëtarve që po lëvisnin me një furgon të linjës në vendin e quajtur Gështenja e Thaçit në rrugën e Kirit, sikundër shihet dhe në pamje. Ndërkohë, Bashkia Shkodër përmes një postimi në faqen e saj zyrtare e Facebook, thotë se ka marrë masa për nisjen e grupit të punës për lirimin e plot të aksit rrugor në Dukagjin dhe rikthimin e aksesit të banorve në këtë zonë të Bashkisë Shkodër. Më herët kryebashkiaku Benet Beci u bëri apel qytetarve të tregojnë kujdes të veçantë në zbatimin e rregullave të qarkullimit në një kantier ndërtimi dhe të ndjekin me vëmendje orientimet e punonjësve në terren.